Apo mm -hmm. Ti në klub, po nuk është e njëjta pozicija jam në klub si e Po pra se ti shko për punë. Unë shkoj me punu aty. Unë Ti je rregull. Unë ku ti aty unë kam zyre. Unë jam punë. Merr lekët do i Po, po shko shko në shqip, po merr lekët. Ai nuk është se shkon deri në 6 Unë në diskotekë kur Ai shkon luan 2 orë, 3 orë sa ka setin dhe mirë pafsh është të mirë. Se si edhe një herë? Në diskotekë më shku gjithë ku mor lek, kur s'ku merr. Kur s'u shku më lek në diskotekë. Gjithë veç më shku më mor. Gjithë të njëjtën. Edhe tash ti pse me pos një menim që ti po shkon e masi edhe unë pra se kam punë në një citone, po dalë edhe unë mu barazu me ty. A është një që ke? Po, a? Jo. Po, jo, po thoja po të gjoj. S'është e njëjta situatë. S'është e njëjta situatë. E, po, apet, e, është ma mirë me morë vesh që nëse unë e kam punën që Po shiko, edhe kushdo vajzë, për shembull rastin ta sen. Motra jeme, e dyta, është e martuar për një DJ. Okej. Po. Edhe janë bashkë që 15 vjet atë vetë. Edhe kur janë martu, kur janë ardhur ata që dojnë na kryshit me lyp. Po. Dhe me lyp dorën e nusës. Po. Mixha i babit e kanë gjallë. Tu vajt kërshia. Edhe mixha i babit e ka vet. E motrën i ka thonë, a e di qa punën? E ka thonë po. Ka thonë, edhe je pajtu me që ato që e punën, a e ke ka thonë po. I ka thonë, pi që ati momenti. Mo nuk du më në nxjerr problem për këtë punë, heq, se jeni morë vesh, e din çka punën, edhe për këtë punë mo mos na ndër të lashe, pas ke menu, okej. Shumë mirë pas ke. Prej që asaj dite. Kur njët motra e mas një fjallë që ka bo. Se u pajtu me që ato që e bën aj. Po, përveç saj, ka qenë dhe okej, ë? Po. Se të mos kishte qenë okej Jo, motra pra ka me atë. pyet ai pra, ai e pajtu, ai ka qenë ka pyet pra. Ishte super i Ai e drejtë. kon shumë super okej, mo. Po, ai Super është okej, super i mo. drejtë. Po, super okej. Se Ai ti e po mund tjetër pajtohesh fushë me atë tjetrin dhe me punën që bën ai tjetri. Ka kontribu edhe vllau i vet, për shembull, se e ka pa punën që e ki bo edhe ti. Jo, unë jam kon shumë fëmijë, Apo? po më martu ata. Para 15 vjetëve, po jam. Mendova që jeni kështu moshatar. Ja. Unë jam fëmija më i vogël. Apo? Unë i kam 6 motra. Po jam më i vogël. Ti kesh me jetë. Faleminderit. Po për shembull, Po dhe mendova mos ka qenë që çashtu është kish DJ. pas sens, ama shumë mirë që ka qellu Vllai im çashtu. që është DJ. DJ-et edhe jo? O, vllai sa në DJ. Ona. Po ti, çfarë Për shembull, unë Gretës i them Pas ke fiksim DJ timi? Unë te Nga gjithë këto. Pas ke Unë fiksim DJ DJ nuk e suportoj gjithë. Nuk, do të thënë, Ono im, unë e kam shtëpi, Greta ka një vit e gjysmë Ono, gëzoj marrëdhënie shumë të mirë. Mos pëlqen, mos pëlqen Si punë, s'pëlqen. Po, nuk, mos i senin, mos i kletos. Po ja Nuk nis jam mi xheloze, qef, nuk jam tip. Nuk jam tip xheloz që të bëj kështu si histeriko. A dim pse, po, se ama kjo janë rrit- sa vend që mua më sikletosin dhe DJ është një ndër ato punë. Unë dërgoj që Hajde. gjithë të shokëve të mi kam DJ. Hajde se kizmet në darsë ma kaloj. Smeshma. Jo, faleminderit. Sot. S'do pajtosh do ti me këtë fakt profesionist? Do pajtosha, nuk është absolute, po ama jam që xheloz. do Po, jem jo, ashtu, ekstrem o, shumë e po, jam. qetë. Po, se ti je